E ka bërë gruaja. Rama tregon se si ndërtoi shtëpinë bunker. Është një shtëpi e ndërtuar me material beton komplet, s'ka suva, s'ka kolona mellçi, s'ka abazhur, është me poça, nuk ka brenda mobilje, dollap të sjellë nga firmat, janë të bëra nga unë. Shtëpia është e ndërtuar ndryshe. Kështu do ta përshkruante kryeministri Edi Rama shtëpinë në Surrel të Tiranës, në të cilën jeton prej fillimit të vitit 2015 me familjen e tij. I pyetur nga moderatori me deklaratën se e ka bërë me para emigracioni, Rama ka dhënë përgjigjen e çuditshme. Ajo shtëpi është bërë nga gruaja ime, të mos ishte ajo, nuk bëhej, ka thënë ai, dhe ka treguar se deklarata për emigracionin është keq kuptuar, pasi nuk ka thënë që e ka bërë vetëm me ato para, por një pjesë e tyre e ka ndihmuar.